Partia Demokratike i kërkon policisë së shtetit që të bëjt transparentës për vdekjen e 38 vjeqarit në paraburgimin 302. Në një dalje për mediat nga Selia Blu, drejtuesi i Departamentit të Sigurisë Publike, Avenir Peka, ta së rethanat se si vdik 38 vjeqari janë ende të paqarta, dërsa akuzoi policin për fshehje të njërjes. Njëri tjetër vdes në duartë të policisë. 38 vjeqari Ernaldo Tahiri, indaluar për vjedën e një biciklete nga efektive të komisariatit nr. 3 në Tiran, kanë dëruar jetë në rethanat të cilet janë endet paqarta në ambjentet e Burgut 302. Familjarët e të ndjerit, jo vetëm nuk janë lejuar të atakojnë në ambjentet e paraburgimit, por pretendojnë se nuk janë njoftuar për vdekin e ti për më shumë se 28 orë. Në gjari është në bajtu rëfsheur nga policia e shtetit, fati Renato Tahirit i bashkota ti të disa të rinve, të cilët kanë dëruar jetë në rethana të pa qarta në ambjente e policis, ose kanë vdekur si viktima në duart e saj. Vetëm pak muaj më parë, Lajër Kurti ndërroj jetë i dhunuar në furgonin e policis nga efektiv të të njetit komisariat. E njeta sielje u ekspozua edhe në rastin e ti, për pjekje për të fsheur të vërtetën dhe për të mjërgulluar faktet, me të vetëmin qëllim, largimin e përgjësis dhe trajtimin e jetëve shqiptare, si të ishin jetë trupa pushtuësish. I bëjmë thirje policisë së shtetit, të bëjmë njëherë transparentës të plotë për rethanët e njarjes dhe progurisë të njësë më parë, jetimin e plotë.